Ce-a pus la voi? Tu fie, da? Mă raca ne fie, bă? Te do, bine ar ca la ofi, mă. Bine tia ce. Am ascultat? Am ascultat? Am ascultat? Hai să ne citim ce ai în iu, hai. Hai să te citim băi tonul. E pot lie de căpac, s-a gata. Bună, doamnă. Vezi, dar ochelul trine că o nădătie de gaun. Dar răzut, ce vizor. Mă-ngheat, dacă e. Vezi. Știi,
Ha? Kaj sen, gel açma. Selam dedi orası. De to vam jasno pak geton. De to pak da... Dojo, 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 Kanë organizu kejtë familja, janë të punu. Edhe të ndërvanë të mirë që nuk kanë këtë rëndim i herë tonën e, tonë e falje kismet. Hadë për. Valdi shka se lakë të kjerë. Ka rukë e shëtë zinjë të po, po, ku shëtë. Shëtë ka mujtë. Me dimin të me nuk rejtë. Rok edhe zidje si të më të kuqe. Ma larga të mund të ma largit, që e rok më kompletën të. Po kështë të të njëshë më barër. Ma da dhe i përpirin të shpia. Ja, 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 ja,
Ti se pritava? Ale ina minore. Wir wären hier. Check to to mesite na ta waki me bon. Pan na hier ho ja sa onik. Aya hin mama to. Jo ke sa u ne. Hal. E ato shkoll si kan lu atë më ti ata. Ata që janë munu kishë më konë mirë shtë e kemi frishë. A të pojnë. Ha e këne na e në shëja të ashtë i këtu të këshirë që kemi lanë. Të ashtë i këtu kemi lanë këtë dherë. A kje poshtë këtë dherë për me hi, këtu për me dalë në mafetë. E të shkallë këtu, në konë të shkallë këshirë të një në lanë. Të dhe t'i prishëm me një herë t'i gjekëm të. E i kanë bashkë njënë atëherë, kërë më ruzja një a prishë në nuk vëmë. Ja, t'i këtu, njëve, veç që t'a plosët se përshkallë punë për njëve. E i kanë bëhë keqë, ta shë përshkallë. T'i gjekëm krejtë. Këtu dherë, me dalën një shkondës poshtë, dhe këtu kanë shohët më. Të duhet me shkullë në qërë që ka haja që qysh me bon një Po këtu atërë kanë pasën dorë, do gjahile dhe të padishme, kanë pasë janë sakate, po të ashtë janë punë në këtë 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 në këtë dhe në e nga të bonë, në bërë të shkallë të minonë, së të të bonë, këtu e shohë dhe rranë. A e të ashtë pyrë për ma tjerë në të bërë që gjahë një të bërë. Që këtu në klosë për me dalë në herë, kësë të kamë, kësë të kamë në bërë në minonë. Dhe i zo, këthe e tashti kështu e tashtyrëm këtu që që kemi lanë këtë dherë. A, hajtë unë afroj. Kjo dherë këtu kjo është kanë për me dalë këtu në këtë loqën e gjaminës në herë në isamë dhe dherë shtë në dherë. Dhe po më përishë në isamë dhe dherë atë nështë qëtë. Këtë gjaninë është të bërë këtë. Këtë e sotë të përë. Këtë, këtë. Qërë një zhija e të lahë dhe në përë. Këtë e sotë të përë. Këtë e të nalë. Ma elegante di fare. Se riesco a farmi lì, mi fa una cedera, ma a te posso fare un po' di tre. Tu vedi? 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 Ate shoj që su vingla këtu. Vingla këtu. Pe këtu mëte këtu ka 65 santim. Gjëndësia. 65 santim. A krejt minoria dhe mënën moshtën diometri moshtë 2.20 diometri. Në vlu këtu me gurë këtu. Këtu shkati këtu tashma pe shoj këtu punimi që është bon këtu. Këtu, këtë punimi kësaj dhe këto. Te që tu që erëm, që kjo shrefja këtu që kemi lo këtë dherë, dheri këtu i ka pi tokës 30 metra. E ta shpi këtu i të përpjetëri ati ku është titullahi edhe një azia ati natjen, ka 7 metra. Ta një plus edhe 7 ka mi u qitën kulmi në lasër. Dhe që është një 42 metra kaj përbohës. Shumë.
Jak cię tu toż mój marł, ma natrę ksiurką. Tati. Gdzie cię ci tu kasztuje? Gdzie tu lochy ci tu? Gdzie tu kasztuje to lochy? Masz chuj ty to lochy tu. Eskuj ty cię tu. Syl belanica. Zapada szuj ta szaniha. Nu kom cię amna fort miliony po miliony po... Ce tu noștri să șecă curvești na curs cu dână hizme aia. Ce ta știi că tu, e sunt cu și guzuiești muzgat, oră facă șoră, picturi, ati e post, iar șoară, asfalte și șpa dogă de zi post, pa li vrei din zinia, pa anu. Nu se contă? E sunt șoară, știi, ati e post asfalte, ati e post chiară. E ta sti jemi në 37 metra në alësi qëtu. 37 metra jemi pi tokës pi asfaltu dhe dje. Me qëton të pëngrehu materialin me qëtë makare në gjithu. Me qëton ta sti na prapë që atë skele jemi të vazhdu të hesë për pjetë këtu për pjetë. Ta që jemi të punu këtu, halo si kemi kapë mirë këtu. Shot is that? Ani ve, se jaka je panao. A zdrui pom ti daš? Jamije, jamije. Jamije ne tash na përshdyshmë, ka dalë tani shkojmë të gjamia mi disme, më si ta falim dreken. Edhe aty, po më interesant dhe ti incizojmë aty. Po, hydmen ma fakt po më interesant mu e hydra, se kemi punuar në për tjera rana dhe shohë tani punimin se qysh. Se njeri vetë të punën, po atet, po del pi manës, aty e shua janë shumë punë. E ka lajsh me kure kohë të vetë të vetë. Opa me incizua, a me... Se ta është i pakop në ka dole, a? Opa! E, se ta është në shumë në ka dole. Në që përsh të qësë, të të vëllë që. Te isu, këta stumbat të... Mirë në një, në që ka një për një. Isu, këta stumbat të të vëzhërë këta. Ka marë dhe në halazë, këtu këtu ja qesëm dhe një cërklash, edhe rëthë e rëthë. Kapën të një ato drasat e kulmit. Kapën drasat e kulmit dhe sigurohet ta se stuba ka kja minoja i fundi ka dhe manën të të mirë ka 4 stuba që këj një disë këtu po të idojnë këtu të ashtë i këj panale këtu këj panale të ashtë i këtu se këtu ka muqitën të ashtë i një shtyllë e drumli ka muqitën. Ta fëmijën që kanë hypën atje në të pëmën. Ku? Se hagën pëllom që tu njëherë. Pëllom që tu e pa shdrypëm, këto së në zonë. Thank you.
kurzon njerë, kurzon. Vesh e rej, kur duhet kalzojnë. Ai sa ar peluin zonë, se s'pa njëhet zonë një atje poshtë. Vesh peluin zonë e fedin dhe një dhe nga fëtohen një shka. Se fët po zonë i s'pa shkojnë të poshtë. Edhe ata ku përfolin nga kënë s'pelin. Që e atje taj zidi aty që i ka që rëni dhe të aty për një. Shë? Ale, ve? E, Isur, a të këthenë dhe i hëtë gjamija mi tisme, ata edhe afroë ka merën, ata që merën, apo dokën, ato pa dalohën ata që merën atje. Nëse na dhe shkojnë dhe ashtë aty në nadveç, dhe ashtë aty në kujnë. Që ka punimi kemi në? Po, punimi në dhe jetë poshtë nga një temel. Po ka zëjtë me si pa përqet me ti. E ka 3 metra thelsije në temelit me 6 në gjënësia. 6, aty ma asfaltin të kjo që janë shtahin gati kajtën në asfalt e kriminal në këtë rrugë. Kriminal vëtë të kataluë, po janë këtu se shumë rëzik zemi, a kanë të ushem, po me shtylla me nëzëqë kriminalte. E alë punimi e tja planë. Kemi qitë në mrejë, të armaturët janë në fillim edhe në superfaqe të topë. Edhe ka të shtylla për rrethit i ka edhe një e me disë një aja unë që pashkojnë ma. Ato shpenstat shtyllat pashkojnë për tjetë edhe tjetë. Edhe i qdo 2 metra 4 klasë. Qdo 2 metra 4 klasë, se zidi i ka 14 cm gjënë. E tërklazhi ka mujtën mu banën afer 30 cm mrena, a kështu që për qjashna të ashtë t'i peshet, ashtë t'i shokë këtu për tjetë. Për qjashna kërkun nuk do për tërklazhi hitë, se zidi është 40 cm, dhe mënë ka 30 cm, gjështu a po tërklazhi i gjanë 10 cm. Në qdo tërklazhi guri e ka mlojë, tërklazhi në dhe do për tërklazhi. Tu tash na ku jemi mo, na jemi në ploqë këtu, tash pi këtu është e te në ploqë i ka 10 metra. 10 metra. Ti që tu i këtëri që tu i ka gjo e 7 lejtë. Në këtë me kryve të temë. E, tani, këtë dherën këtu e lamë, për me dalën këtu me krybë në i punë, në i senë, në rëgullu këtu, në konë që pikët gjaminja, dhe ishe me latë, në senë. Në qëmësia gjamiës në e minash, në thamë e falë, diometri ka 2.20. E mëna ka metën 4-5 cm këtu, qëmësia. Mëna, edhe shtila, mi ditë, mi shtila i ka 20 cm. I koka ka 4-5 cm, edhe që cila shkallë ka vintën e për më të më prishën e të të i shkallë. Më të më prishën. Ja. Ata ke këtu shtërë në sanë të një më pra që atje në altë e pa atë punimin, atje të shërefet atje në altë. Atje i kemi vonën, ato i kemi vonën poshtë, i kemi qitën të një në vendë. Që për qeni i këto? Mirë, në hapët dhe përkanë. Dhe sinë e këtu, si ma afer këtu. Si ma afer pikturit.
për zorë kumbës këtu. E për pjetër të vetësijet kumbja, punimi, që që ka bon bujari, që që ka bon... Ta shte piktuit i sovete këtu, i ka 1 metrë e vetë, se cëla ftyrës. Se cëla ftyrë ka 1 metrë e vetë i ka. Teri atje të streha gjamiës, tani mo atje të mulla. Hajt me rruj shërki dhe hadhe se pa hambu. Hadhe i sufrë. Tani vini i mërë një masa lena, na. Pa hambu, tani vini i mërë një ato elë. Ka rëshdija pak të e se nuk e harrojmë ata në këtë rëshdijen për të shohëm. Në të vetë në në bërë. Я пойду. Я вообще. Я вам.
Nu vorbim pe fiatul, nu s-o pun. Unde pierd la ajunge? Dos. Ha? De că dau de aș. Ba? Dacă aveți și limoni, ajungeți cu ăsta, ce-i mieri. Dar te duci mai scumpă. A doua? A, făi, ce s-a ta soară, mai e soară din el, că ești n-ai soară. Poldească am așa ta. E chiar gealie în ati. Se fabric metal e çikup marit e qishim? Ko, atje kemi marua qimi përën, tash ku ta përdojmë, ta nga qesëm atje në bërën e të qesëm. Shumë, shumë. Sa është e gjatë bëtë qësi? E gjatë është 1.30 m të i këtu, edhe këtu shkru Allah. Se dikush pja qëtë honë, sanë, po unë më bova tash, ma mirë që i shqiptari më të zemën këtu. Si zemë, si zemë, na honën e dojma nuk pajtojme honën se na imi kopë shqiptarë, kom shtetën. Ato që i prenum botë është me shumë shekuje. Ska nevoj të mindu honën, adi, vajtë që ta dukush poshtë të lushdia po shetë, adi, kundar frijet, adi, nuk është. Qa është kundar frijet? Nuk oveç honën, honën, honën symbol islam. A kia, sa ka kështu silo? Ka kështu 20 milion. 20 milion, dako. A, pe i ka 20 milion, kja kja. Kja kja shumë në nësiju. Shka on kja, shumë metalli? Unë pe i kom një fezi, unë pun të dhe të tërti me shkutatë dhe sako. Në ku të shkojmë shqiptarë të minjarë. Unë shqiptarë alë, mërvejtë në kompate a arë më parë. Ate bache, a në rrugë, atë e në shkojmë. A tërë kompare, apo kompare, Pakistane kompare, të arë. Cëllë? Të fabrika, të rrugë. Në rrugë në shqiptarë të minjarë. Në janë, po në fazë, o janë që në shqiptarë. A? Dhe glirë pat më këtishka të në shumë të kaj gjatë, su dhe shumë fjallë arbirë që të në të lehonë, të kaj gjatë, pas të. Të kremë dilashtë.
Ne-a zis cu șconii atât.
me hyp shkall dhe t'hyllës, kada me asumë teri aty na. E aty që është e pështet me nëzit, aja që është si qemer aty. E aty, të një tje prekish aty. Që sa më në të lahi e mërë në karnia, tje prekish. Ela é